Grumbullimi I fondeve në kuadër të fushatës Race for the Cure, që ka nisur para disa ditësh, ka rezultuar sot suksesshëm me hapjen e aktiviteteve për ndërgjegjësim dhe solidarizim me gratë prekura nga kanceri I gjirit. Koordinatorja e këtij organizimi, Njom Zabaftiu, tregoi se edhe vet ka pasur një përvojë të hidhur me këtë sëmundje dhe apeloi për më shumë përkraje për këto grasi dhe për fushatat e ndërgjegjësimit me këtë temë. Këtë po e bëjnë edhe djetra aktivist bashkë me mua për disa javë me radhë në sheshin e Ferizaj. Gjej rastin të falenderoj se qelim për mbështetjen e pakursyer e të kudo ndodhshme për kauzën tonë. Veçanërisht falenderoj të parin e qytetit tonë, zotrin Agimaliu, që I dhaj dritje shile çdo nevoje tonë që në qastin e partë që sot të jemi këtu me ju në garën e organizuar për këtë kauzë. Të dashur të praneshëm. Ngjyra roz është nga ngjyrat më të këndshme në mesin e miliona nuancave. Është shpresa që rrezaton. Është kujdesi që troget në ndërgjegjen e gjithë secilit. Është kura e triumfit ndaj së keqes. Edhe bluzat tona, edhe vrapimi në garën Race for the Cure ka këtë ngjyrë dhe ka këtë motiv. Janë mbi 130.000 gra që humbin jetën nga kanceri I gjirit dhe mbi 500.000 milion që çdo vit diagnostifikohen me këtë sëmundje. Këto fakte kokforta mbi të gjitha janë këmban për vetëdijen e secilës grua që sa më parë, sot e çdo ditë më shumë të shtojnë kujdesin për shëndetin e tyre. Të sotmen nuk duhet të shmangem që të vonohemi. Nesër mund të jetë e pamundur. Andaj, nga këtu e kudo që jemi, kemi një detyrim, kemi një moto dhe kemi një mision. Të shpërndajmë sa më shumë këtë mesazh. Dhe fare në fund, unë, mamaja e Renes, bashkëshortja e korabit, bashkëqytetarja juaj, luftova, u sfidova, ndjeva frikë nga e panjora, por nuk u ndala. Bëra që munda dhe ja dola. Që sot të jeme ju me shëndet të plot pran të shtrejnë të simeren. Pran bashkëshortit, familjes dhe gjithë miqve të mi. Kurajo dhe vetëdijsim është formula për pjekje vetmuese e shumë dashuri për jetën. Në hapjen e aktiviteteve për ndihmë dhe ndërgjegjësim të grave të prekura me kancer të gjirit, për krajen e tyre për këtë kategori ofruan edhe zyrtarët e qeverisë lokale. Bekim Ademi, drejtar për shëndetësi e mirëqenie sociale, thotë se në kuadër të kapaciteteve shëndetësore komunale përmbushen të gjitha nevojat e këtyre grave, ndërsa një përkraje e tillë do të vazhdojë edhe më tutje. I nderuari deputet Resica, nënkryetar Gavazi, ju drejtar të drejtorive, asambleist, kryesuese, e nderuara Njomza, Agon, ju përshëndes gjithve, ju falenderoj për këtë iniciativë të dobishme në përkraje të gjitha nënave, motrave tona të cilat jenë të prekura me kancerin e gjirit. Kanceri I gjirit është njëra ndër smundit e cila është më e përhapura nga llojet e kancerit në përgjithësi në globë, dhe pa më dyshje edhe vendi jonë është I prekur nga kjo smundje. Diagnostifikimi I hershëm I kancerit do të thotë shërim, do të thotë shpëtim, andaj gjitha femërat, gjitha nënat, motrat tona të cilat kanë moshën mbi 40 vjet është e preferuar dhe duhet ta bëjnë mamografin vetëm për të ikur apo për të vendaluar smundin e tillë. Në vitin e kaluar mbi 3570 femra kanë bërë mamografi në kuadër të qendrës kryesore të mjekësisë familjare. Këtë vit kemi 1116 femra të cilat e kanë bërë mamografi në fjalë. Andaj ftoj gjitha femrat që të vinë në kuadër të qendrës kryesore të mjekësisë familjare për të bërë mamografinë dhe për të parandaluar një smundje të tillë. Edhe njëherë e përgëzoj gjithë iniciatorët e kësaj iniciative në emër tim personal, në emër të kryetarit Aliu dhe ju përgëzoj për çdo gjë që keni bërë.
Gjatë javës që po lëm pas janë shitur qindra numra, kapela e fanela me mbishkrimin Race for the Cure, të cilat janë blerë nga qytetarët Ferizajas e që do të japin ngjyrë nesër maratonës, e cila do të organizohet nga ora 12 dhe më pas do të vazhdojnë aktivitetet edhe gjatë dy ditëve të ardhshme. Kurse fondet nga kjo shitje do të përdoren për gratë e sëmura të cilat nuk kanë mundësi financiare që të trajtohen.